Kur Eduardo Rea ul për herë të parë në një pankinë, Zinedine Zidane dhe Pep Guardiola ishin përkatësisht 7 dhe 8 vjeç. Jurgen Klopp ishte 11 dhe Julian Nagelsmann as nuk ishte lindur. Pas 4 dekadash, 75 vjeçari italian është në punën e tij të 26 si trajner. Nivelet e motivimit të tij janë aq të larta siç kanë qenë gjithmonë. Para prillit të 2019 dhe me përjashtim të një magjie të shkurtër me skuadrën kroate Hajduku i Splitit, Rea e kishte kaluar të gjithë karrierën duke stërvitur klube italiane. Pastaj erdhi një sfidë re ndërsa filloi punën në Shqipëri, emërimi i tij i parë në një ekip kombëtar. Pasi drejtoi Kuqezin në vendin e parë në grupin e Ligës së Kombeve të UEFA-s, Rea tani ndërron ta çojë Shqipërinë në Kupën e Botës për herë të parë. Liga e Kombeve ishte një përvojë interesante. Çdo skuadër ka një qasje të ndryshme ndaj futbollit, që do të thoshte se ne duhet të përshtateshim në shumë raste. U përgatitëm mirë për ndeshjet tona dhe mora një përgjigje të mirë nga ekipi. Më pëlqen mënyra si u përshtatëm në taktika të ndryshme dhe më bëri përshtypje sjellja e lojtarëve të rinj që vërtetuan vlerën e tyre. Kemi treguar që jemi një skuadër konkurruese. Qëllimi ynë është të përmirësohemi sa më shumë. Ne duhet vendosim synimet për kualifikimin dhe ta bëjmë ëndrrën tonë, sepse duhet të besojmë në objektivat tanë. Nëse kjo skuadër beson dhe ndjek udhëheqjen time, atëherë mund të arrij gjëra të mëdha. Rruga jonë gjithashtu do diktohet nga shorti, por ëndrat mund të bëhen të vërteta, tha trajneri Rea.